Bora Zemani ka reaguar për herë të parë pas lakimit e emrit të saj për të moderuar spektaklin Big Brother VIP. Pyetur nga gazetarët e Top Channel, moderatorja preferoi të mos jap detaje duke mos konfirmuar asgjë. Megjithatë, ajo nuk e mohoi një mundësi të tillë duke iu drejtuar gazetarit nëse do i shkonte një format i tillë. Do fillojnë tani që të zbulojnë të gjitha detajet avash avash. Do më shkonte, si thua ti, dua të di mendimin e të tjerëve, deklaroi Bora.